Një 35 vjeçar është arrestuar ndërsa vëllai i tij u shpall në kërkim pasi sipas policisë kërcënuan ish bashkëpunëtorin e tyre që t'u jepte 200.000 euro të rrjedhura nga veprimtari kriminale të shitjes së drogës së kryer jashtë vendit. Kërcënimet ndaj një sipërmarrësi 34 vjeçar çuan në pranë nga Altin Dervishin 35 vjeç, ndërsa u shpallur në kërkim vëllai i të arrestuarit Ervis Dervishi, i dyshuar si pjesëmarrës në krim. Dy vëllezërit akuzohen se kanë kanosur 34 vjeçarin Aleko Ferhati, i njohur edhe si Blerim Ferhati, të cilit i kërkonin përmes presioneve që t'u jepte shumën prej 200.000 eurosh. Personi i kërcënuar nga dy vëllezërit, i cili është nga fshati Kajani Belshit, rezulton pronari një aktiviteti biznesi në fushën e ndërtimit me Selino Elbasan. Pas denoncimit të bërë nga 34 vjeçari, policia kreu disa kontrole gjatë të cilave në cilësinë e provës materiale ka sekuestruar një automjet, një motomjet dhe dy celular në pronësi të dy vëllezërve. Ndërkaq, vjen puna për kapjen e 31 vjeçarit dhe dokumentimin e plot ligjor të rrethanave të këtij rasti.